Shkojmë tani drejt për drejt e Komisioni I Shëndetësisë. Kur jetën nga COVID-19, ndarë si pas qyteteve. Sa mësues janë mbështetur për të kuruar nga COVID-i në kushte shtëpie dhe sa shumë e rimbursimi të kurave të tyra. Numri mësuesve të vaksinuar dhe masat që qeveria ka marrë, numri studentëve dhe I pedagogëve të vaksinuar, sa mjek asistojnë në përshkollat në këto periudha. A ka ndërmarrë Ministria e Arsimit dhe Shëndetësisë fushat ndërgjegjësimi? Cilat janë masat sanitare dhe higjienizuese në shkolla në Kopshë dhe cili institucion është përgjegjës për të? A është bërë certifikimi I gjithë shkollave, kopshteve dhe konvikteve? Kush e ka bërë certifikimin dhe a I keni këto certifikata? Si kontrollojnë masat anti-Covid në konviktet e shkollave të mesme dhe të lartë? A ruajnë këto masa edhe për transportin e fëmijëve? Sa është fondi I vënë në dispozicion për promocionin shëndetësor? Sa fushata informuese ka ndërmarrë Ministria e Shëndetësisë dhe institucionet në varësi për vaksinim? A ka IShP një regjistër për COVID-19 që përcakton vdekshmërinë sipas moshës, gjinisë, sipas kategorive? Nuk kemi marrë përgjigje, unë shpresoj shumë që sot juve na jepni përgjigjet e disa për këtyre pyetjeve plus materialet që ju mund të keni për të shtuar për masat që ju keni marrë në lidhje me fillimin e vitit të ri shkollor dhe akademik. Faleminderit për fjalën, zonja kryetare. Përpara se të filloj të dëgjes, do doja që me shumë përulësi t'ju kërkoja që si fillim të zbatonim masat anti-Covid edhe në këtë komision, duke qenë se kemi në një ambient të vogël, edhe duke qenë se jemi shumë individ brenda këtë dhomë, në këtë sallë. Është e mira që të mbajmë të gjithë maskën, ose më pas duhet që kush të flasit paktën të heqë, për arsye të kuptueshmërisë, pjesa tjetër do duhet të mbaj maskë, sepse maska në ambientet e brendshme është një detyrim. Ndryshe do të ishte hipokrizi për të gjithë ne, që të fillonim dhe të fillonim të flisnin për masat në institucionet shkollore, apo dhe në institucionet tjera, ndërkohë që asnjë këtu, ose pjesa dërmuese e opozitës këtu, nuk mban maskë. Nëse maskat nuk do të mbahen, atëherë unë do të detyrohem të vë maskën dhe do të flas me maskë, sepse besoj që risku është për të gjithë dhe ne të gjithë duam shumë fëmijët tanë, por nuk duam asesi që ndonjëri prej nesh t'ia përcjelli virusin e marrë aty ku ai gjendet, pra në ambientet e brendshme fëmijëve. Kështu që e mira është që o të mbaj maskë të tërë dhe të ai që flet ta heqë maskën, ose më pas unë në zbatim të protokolleve do duhet flas me maskë. Jam shumë dakord me sugjerimin tuaj. Patjetër. Po për këto fëmijët. Këto fëmijët në këto transport po shkojnë shkollë. Si I merrni masat? Ja. Të flasim. Jam shumë dakord me atë që thoni juve. Ne po flasim se nuk është ruajmë veten, nuk është ruajmë ministrën. Të ruajmë fëmijët. As kryeministrin, të ruajmë fëmijët. Ja ku është transporti. Po pra, edhe unë si, edhe unë për fëmijët po flas. Si nën që kam edhe fëmijë, ashtu sikurse edhe ju. Jam shumë dakord. Të lutem të mbaj maskat në këtë komision. Dhe ndaj ju kemi thirrur. Mos bëjmë hipokrizi, dhe mos bëjmë propagandë. Dhe të interesohemi vërtet për fëmijët. Ja pra do flasun. Ja. Tash do më hapësh fjalën apo ti dëgjon? Dakor. Tash ti mund të vazhdoj të flas apo do ndërpritemi në vazhdim? Jo, një veprim po, zoti. Po, ndjes. Tani problemi që ndron këtu. Të ndajmë mirë gjërat, ku është thelbi dhe ku është aparencë. Po flasim për aparencë. Në rrasë të doni të flasim për mënyrën si zbatojnë masat Shqipëri, sa të vërteta janë, zëja ministre, më mirë vazhdojmë atë interpelinatë me ato qëllimit, me ato objektive që ka, dhe mos qëndrojmë më tepër. Kjo është një temë dhe është një teren shumë I rëshqitshëm, që sa do të bëjmë këtë komedinë këtu që përpiqeni të impononi, 20.000 njerëz në stadiumin që më stafa, janë përgjigja e kësaj hipokrizie. Edhe unë për vetën time, një çështje caktuar I bëj shërbim nga aja të zëja, po jo tek zëja ku doni të azini problemin ju, e të një fund. Dhe jo vetëm ajo foto që nëzori, zonja Albana, po
edhe në të gjitha ambientet tjera publike, keni dukshëm se cili është situata në territorin. E në qofë se do të bindi të shqiptarët që zgjidhni problemin me maskat e këtyre 20 vetave këtu, kjo është edhe si hipokrizi e gjetur keq. Sepse gjërat, faktet janë tilla. Po të kishit meraku në ambienteve të mbyllura, nuk doja fare të hapja këtë temë. Po me që e provokuat gabim për fat keq komisionin. Kishit vajtur dhe kishit kontrolluar, më mos lejonin që të në numrat më të lartë kishit indekset 20% të infeksiozitetit. Keni bërë ceremoninë, jo ju, po jeni ju që jeni çobani asaj pune, u inaugurua opera. Po doni fotot, u anëzirë këtu publikisht, po s'duhet merrem me këtë punë. E të gjitha këto të gjitha kanë qenë antiprotokoll, nuk më një gjë, zëjë ministrë nuk impronon do të protokoll këtu, edhe atje më tutje s'ka protokoll, atje kur vetë atjetë s'ka protokoll. Ju lutem, ne kurseni këto hipokrizira, këto janë çfaqje, ne s'na keni pjesë të çfaqjeve tuaja. Bëri çfarë doni. Këto janë fakte publike. Në rast se do më thoni që njëri prej këtyre fakteve nuk kam thënë të vërtetën, unë jam nga ata njerëz që tërhiqen përpara një gjë të pavërtetë. Por të tëra këto janë publike, i kanë parë të tërë. E në qoftë se do kontrolloni pandeminë me ta shtuquajtur të maska që do vini këtu, edhe 20.000 njerëz që keni ngjitur e ngjitur, më falni, por kjo është jo tallje, sepse po sot në komentet tuaja të ministrisë tuaj, jo i tuaj, personalisht, kur janë tuaj, ju referohem ju, thuhet për shkak të këtij aktiviteti, për shkak të këtij aktiviteti ne janë rritur numrat. Aktivitetet. Po aktiviteti keni lejuar ju. E në qoftë keni lejuar, keni bërë një kompromis për ta, mos ta shisni ne tani këtu këto historire. Jo se ne gjejmë gjëne. S'kemi fare problem, po nuk keni pse na bëni pjesë të kësaj hipokrizie. O ka një blok masash fillon fillim barim dhe ka të gjitha segmentet ku pandemia mund të ecë të përparoj. Këtë nuk ua them si njëri që merret në politikë, po si një zanaçi i vjetër, atëherë plotësisht dakord. Të merr nga fillim deri në fund. Po në mikro ndërhyrje, ndërkohë që makro të gjitha flasin në të kundër, besoj që nuk është korrekte për të gjithë ne, jo për ju. Të vazhdojmë? Atëherë, unë refuzoj, e kam mbajtur maskën aq sa është dashur dhe sigurisht e vlerësoj mbajtjen e maskës. Po unë pjesë e kësaj hipokrizie këtu nuk mund të bëhem dot dhe nuk e mbaj dot maskën këtu për aq kohë sa autobusat janë të mbushur me njerëz dhe janë pa maskë. Auditorët janë të mbushur me student. Unë jo më larg se të shtunën kam qenë auditor dhe student. Jo, s'ka gjë se Albana është mekanizëm mbrojtës. Zhvendosja e vëmendjes, psikologjia është një nga mekanizmat e mbrojtjes. Kështu që s'ka problem, ne e kuptojmë, është normale. Atëherë, autobusët, pra linjat e transportit janë të gjitha të mbushura me njerëz dhe janë të pa maskë. Auditorët janë me student të pavaksinuar dhe pa maskë. Teatrot, kinemat, të gjitha këto vende në cilat ka grumbullime publike janë pa maskë. Personalisht, sigurisht që dua ta ruaj veten, po pra ish kohë sa jam pedagoga dhe rrimë student në auditor, edhe atje dua ta ruaj veten. Por nuk i detyroj dot se ka një ligj, ka një ministri, ka një shtet që vendos rregulla dhe ligje për të vendosur student për të marrë masa. Dhe për sa i përket asaj për ndërgjegjësimit që është ka qenë zero përpara ushty fakultetit, çfarë nuk u bë dhe nuk u arrit asgjë, tani të detyrohemi ne këtu të vëmë maska, ndërkohë që fusim këmbët brenda godinës kuvendit dhe janë të gjithë pa maska. Futemi në këtë sallë dhe për të bërë show në kamera, të vendosim maskën, unë refuzoj ta vendos maskën sepse nuk mund të jem pjesë jo e kësaj hipokrizie, po asnjë lloj hipokrizie tjetër. Le t'i lëm këto andralla se jemi gjithandej pa maska dhe sa shikojmë njëri tjetrin vë maska. Ne duhet ta vëmë të parët për të ndërgjegjësuar personat e tjerë. Po për, jo, këtu nuk e vë, se e thoni ju zonja ministre, jo, sepse ju duhet merrni masa për linjat, po jo pra për linjat e autobusit. Moj zonj, për linjat e autobusit i ke plot, teatrot plot, gjithë ande plot. Dekord. Vëm këtu masë. Dekord, dekord, dekord. Ju lutem. Ta shti, zëvëndës kujtarja kërkon që të vazhdojmë dëgjesën. Tani, ose vazhdojmë dëgjesën, ose t'ja uja fjallën, ja për ilustrim, zonja ministra, për ilustrim. Dhe klasat që janë me 38 në zënës, si menaxhohet pandemia, ty dhe kjo është njëra pytja. Pa tjetër, pa tjetër. Ne kemi 45 minuta këtu që po vim vërdal, vërnda një qertulli që s'po dalim dot, ndërkoj që ju lexuat pyetjet, dhe normalisht, si njerëz normal, do të gjojnë përgjigjen nga ministrja. Tani nëse jemi mbledhur këtu që ju të bëni pyetjet, dhe po ju të përgjigjen, dhe aq më tepër të jepni njëtat përgjigje njëri pas tjetrit,
është muhabet I kot, më shumë bëjmë figurë qesharake para kryeshtë. Nuk kishim përgjigje, vjen keq. Tani këto kemi bërë pyetje. Kishim përgjigje. Atëherë është momenti të dëgjojmë ministrin. Patjetër. Mos ta harxojmë kohë kot se njerëzit bollimi bërë qesharake me çka ka ndodhur. Patjetër. Elo me kaq më mirë. Po, zonja ministre, apo okay, ne vazhdojmë të fillojmë me normalitet komisionin s'ka. Po, po, patjetër, po. Përshëndetje të gjithëve. Kuptohet që opozita gjithnjë do një sugjerim kam si kolegë, si mik, si bashkë kolegë edhe me zonjën Pampuri që jemi në botën akademike, që edhe nga kjo salë e mbledhjes komisionit, ne duhet të sensibilizojmë të gjithë edhe atë kundërshti që është normale, e kemi, në kushtet aktuale unë e qoja normale, me studentët. Jam plotësisht në akord. Por nuk konstatoj se dhe unë jap mësim të fakulteti shkencëve, nuk e di në cilë fakulteti jep në juve, por ne duhet të regojmë të jemi shembull i rregullit. Dhe opozita gjithnjë ka detyrë që edhe buxhetin, edhe çdo fjalë tonë do ta kundërshtoj, po të paktën mua më erdhi mirë që shumë kolege, kolegë, që janë pothuajse ra në një mërus, që ta bëjmë këtë debat, qoftë edhe me ministren, sepse i shërben sensibilizimit publik dhe në radhë të parë, për ata që edhe fëmijët tanë të pranojmë, janë të dyzuar për ta bërë këtë. Se jo për inat të, si thot populli, neve t'i lëmë punë në mes. Pra, pse neve nuk ka ardhur ministri asot, edhe pse po vëmë neve...